Mirëmëngjes, zoti Sulka. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Zoti Sulko, ju keni qenë zëvendësministër i punës dhe çështjeve sociale për shumë vite, i njihni shumë mirë problematikat e punës. Si ju duket ky premtim i fundit i kryeministit shqiptar? Vetëm politik që s'është. Më pëlqen njerëzit në mëngjes kur kanë kështu Çfarë çastesh. thot zoti Sulko? Është saktësisht ekonomik vjen si pasojë për llogaritjeve të sakta? Vetëm politik nuk është. Domethënë, ajo është një politikë e pastër, nëse nuk e kujtuar kurrë për të bërë një rritje të ndihmës ekonomike, e ke lënë në të njëjtin nivel që ke gjetur. Domethënë bëhet ndihma ekonomike praktikisht bëhet rreth 10 vjet e cila nuk ka lëvizur. Imagjinoni që nëse ti nuk e ke rritur është parim ekonomik. Nëse nuk e ke rritur pagën, do të thotë që ti ke rritur atë. Inflacioni bën të vetën, çmimet bëjnë të vetën, ato janë rritur, pra ke bler 10 bukë më përpara se tani blen 5. E qartë. Nuk ka mundësi, domethënë që këtë unë të mos e konsideroj si një veprim politik. Është normale kjo gjë. Ne të gjithë e kuptojmë. Dakor, zoti Sulka, problemi që kemi, çdo gjë është politik. Edhe rritja e pagës në një kohë jo fushate është politik dhe ashtu qofshin të gjitha politikat. Çështja është, a jemi në kufit e politikës apo jemi në një propagandë boshe, ndoshta pa efekt, se është një nga herët e para që me aq sa mbaj mend unë në këtë zanat që njerëzit nuk kanë asnjë lloj emocioni serioz ndaj një deklarate kaq bombastike sa rritja e pagës minimale. Dikur ka qenë çështje vërtet e rëndësishme për shumë njerëz. Ajo është shumë e drejtë, konstatimi juaj është shumë i drejtë. Domethënë, sigurisht që ka politika efektet e veta dhe lumë ne nëse do të arrijmë që ta masim këtë në politikën dhe vlerësimin e atyre që neve zgjedhim në politikë me rezultatet ekonomike. Pra, më rritë e rrogën, unë do të besoj ty dhe një mandat tjetër. Por kjo që po them është pikërisht sepse nuk kanë njerëzit besim. Është fare normale që ti të mos kesh besim kur nuk e ke rritur kurrë. Po të kthehemi prapë tek ajo i premtimi. Po marrim pjesën e pagës minimale. Po. Si zor ta besoj njeri, kur ti duhet kishe kaluar me buxhete të gjitha këto që flasim, duhet të paraqiten në buxhet. Shiko, nëse ju kujtohet para disa kohësh neve thamë që kemi pagat e luftës, kemi shpallur atë që quhesh luftë ndaj atij mikrobit, luftë këtu e luftë atje. Të gjitha i rregulluam në bazën e luftës, por neve nuk bëmë një gjë. Ne nuk morëm buxhetin dhe ta shikonim të gjithë buxhetin në funksion të luftës. Pra, apo themi që kishim luftë, ne duhet të rishikonim, mbledhim parlamentin dhe të shikonim edhe një herë tjetër, sepse buxheti i këtij viti që neve po konsumojmë është një buxhet i kaluar në kohë paqe. Domethënë, buxhetet zakonisht bëhen në fund të tetorit, në nëntor ato përfundojnë, pra ishim në paqe. Madje edhe tërmeti nuk na kishte ndodhur në atë kohë. Tani befasti nuk do të që gjithçka ne kemi në luftë dhe luftës nuk i përgjigjemi me buxhet. Domethënë gjithçka tjetër e rregulluam neve me luftën, pra e thamë i bëm, po kur erdhi puna për buxhetet, neve këto buxhete nuk i luajtëm. Pra PPP-ve vazhduam t'ja jepnim po të njëjtën sasi parash, madje me një shpejtësi më të madhe, filluam të krijonim idenë që dhe rruga ishte shumë e domosdoshme, ndërkohë që në kohë lufte nuk ka arsye që ta kishe në konsiderat. Pra, të gjitha këto janë llafe të cilat nëse ti nuk i paraqet në një buxhet, në një projekt buxhet, gjithçka që ti thua është e pabesueshme. Por më tepër që njerëzit tashmë janë mësuar me këto gjëra që ti kur vetëm në prag të zgjedhjeve ose i premton akoma ju thua që shiko, ja sa ta mbarojmë këtë punë, do vemi dhe do t'ja urrisim rrogën, ose e fillon aty një muaj përpara, siç ndodh zakonisht me ndihmën ekonomike. Po të shikoni grafikët e rritjes së ndihmës ekonomike, si të fondeve, ashtu dhe të numrit të familjeve të cilat marrin pjesë, janë të gjitha me një rritje të caktuar e cila korrespondon eksaktësisht me vitet e zgjedhore. Domethënë rritet numri i familjeve në ndihmë ekonomike, vitin 2017. Pra blen vota me lekët tona, domethënë. As me lekët e veta. Zoti Sulka. Dhe unë kthehem edhe te konstatimi juaj ishte shumë i saktë, ma lejoni që ta përforcoj sepse është arritje nëse ti beson që duke bërë disa aktivitete ekonomike me përfitim personal, familjar apo edhe më gjerë, në një moment të caktuar ti beson që kjo do të kthej votën, sepse deri tani ne nuk e kemi pasur fare në referendum dhe këtë gjë sepse e blinin votën. Vetë ofiçari atje e ka të blerë gjithë fshatin, gjithë zonën përkatëse dhe as janë ndjenë që nuk kanë mbajtur asnjërin prej premtimeve dhe kjo me qartë. Kanë
ndodhur rëndom në këto 7 vjet, nuk e ka fare kokën se çka thënë domethënë. Vim tek premtimi për rritjen e pagave të mësuesve dhe të mjekëve, një premtim që bëhet gjithmonë në prag të fushatave elektorale dhe që asnjëherë asnjëra as tjetra palë nuk janë jo vetëm të kënaqur, pas të shpërblyer minimalisht për punën e madhe që bëjnë. Edhe një herë një koment tuaj për këtë premtim të radhës. Premtimi i pagave është një kopim i premtimit që shikoni, dallon fakti që unë bëj një premtim i cili është vetëm 3-4 mujor, pra nuk duket nga çdo njeri, për më tepër kur flasin për mësuesit dhe mjekët, ata dinë të bëjnë një analizë, dinë të bëjnë një, si thua, një krahasim, dhe tjetër gjë kur thua që në mandatin tim unë do të rris pagat e mësuesve dhe pagat e mjekëve. Pra ndryshon premtimi me programi, po thonë. Po pa diskutim. Pa diskutim, nëse ti nuk e ke pasur këtë premtim elektoral që përpara në një mandat, në një studim të caktuar, duket që kjo gjë edhe nëse e bën, nuk ka efekt. Domethënë, çfarë duam të korrigjojmë neve? Ne duam të korrigjojmë që të kënaqim mjekët, që shërbimet që ata na bëjnë, të mos na ikin tashmë në Gjermani. Për më tepër që e kemi një çik edhe, si thon populli, bishtin të zënë me rrot në këtë rast, sepse ai domethënë të kanë në dorë tani nëpërmjet Covidit. Po kështu është rritur edhe peshta specifike e mësuesve, sepse dhe ata po të duan në një moment të caktuar thonë që unë jam me Covid ose kam temperaturë dhe të mbyllet klasa për lloj të mbyllet dhe shkolla. Një përpjekje për të shmangur protestat e mjekëve dhe të mësuesve, siç është ajo sot në orën 10. Dhe janë të dyja kategoritë në vijën e zjarrit aktualisht. Po tani qëndroni me ne, zoti Sulka, një moment i lutem, do të mirëpresim një tjetër ekspert, është zoti Pashaj Erald Pashaj, ekspert i burimeve njerëzore. Para zoti Pashaj, mirë se erdhët, mirë se u rikthyet në programin ton. Pyetja është, kjo paga 30.000 lekë duket se është harruar, sigurisht ka shumë shqiptarë që marrin të 30.000 lekë, por kam përshtypjen se ka vite që këta shqiptarë marrin mbi 30.000 lekë, ndoshta prisnin një gjë të 40.000 lekë në këto momente. Është si i vonuar si premtim, po them. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Kastriot. Personalisht unë e mirëpres faktin që do të rritet paga minimale. Ose unë personalisht, po edhe në zyrë, ne kemi rreth një vit që mbas studimit që bën mbi kënaqësinë e pagave në punë, ku rezultoi që 60% e shqiptarëve janë të pakënaqur me punën që bëjnë, dhe një nga elementet që unë ato kohë fillova të rekomandoja që paga minimale duhet rritur në nivelin e 30.000 lekëve të reja. Pra nga 26 bëhet 30.000 lekë. Që do të thotë se ne me ato studimet tona të vogla arritëm në një konkluzion që paga minimale duhet rritur. Dhe këtë e kemi bërë kryesisht ka qenë periudha janarit 2019. Kështu që unë nuk mund të them që nuk jam i kënaqur në qoftë se qeveria merr një njëjtin vendim që unë me ato studimet e mia kam arritur ta kem paraprakisht. Këtë nuk e them dot. Tani çështja është pse u bë 30.000 lekë. Unë besoj që edhe ata kanë bërë njëjtat studime që kemi bërë ne, rritjet përgjithsisht më përpara kanë qenë pak më të vogla, pra ka qenë ndryshimi i fundit është bërë në dhjetor të 2018-s, ku paga nga 24.000 lekë të reja kaloi në 26.000 lekë. Pra u rrit vetëm me 2.000 lekë të reja. 22, 24, 26. Po. Tani po flasim nga 24 në 26. Tani ka vajtur në 30. Pra kemi rritjen me 4.000 lekë. Kur të shkojë? Do të thotë rritja ka qenë për të shkuar. Dhe po të shikojmë dhe vendet e rajonit, ne prap e kemi pagën më të ulët se ata, domethënë paga më e ulët për momentin minimale është në Bullgari, që prap është diçka tek 300 euro, është më shumë se sa ne, por edhe ekonomia atje është më e madhe, që do të thotë se rritja e pagës minimale nga pikpamja e tyre që punojnë është një vendim i mirë. Pra, nuk mund të them që nuk është vendim i mirë. Tani, a është vendim politik? A nuk është vendim politik? Personalisht mendoj që është vendim politik. Sepse sigurisht po merret para zgjedhjeve, po në fund të ditës qytetarët do fitojnë. Pra, ata persona që punojnë në sektorin e prodhimit, në sektoret e fasonerive, ato që janë roje objektesh, të gjithë kjo shtresë e shoqërisë që paguhet në pagë minimale, paga e tyre do të rritet. Unë mendoj që këtë premtim qeveria do ta mbajë, sepse intereson vetë që ta mbajë. Do ketë një kundërshtim nga disa grupe interesi, siç mund të jenë pronarët e fasonerive, pronarët e këtyre bizneseve që unë ju thash që do t'ju rritet kosto dhe ata do të kenë dhe do të argumentojnë. Megjithsesi, unë mendoj që kjo duhet bërë, pavarësisht se kundërshtive që do ketë nga grupet e interesit, sepse në fund ditës njerëzit përfitojnë. Atë një pyetje për të dy.
Normalisht ne e njohim mirë vendin ku jetojmë. Pyetja që unë kam lidhet me faktin se një pjesë e madhe e këtyre punëve të keq paguara apo me paga minimale realisht e kanë prekur 30.000 lekëshin, ndoshta prej 2 apo 3 vitesh. Nga ana tjetër e vetme që do shohim si risi nga 1 janari, a mos do të jetë vetëm barra fiskale mbi këto paga për punëdhënësit dhe jo një përfitim konkret real të punëmarrësi? Po mundet që tjetë dhe e tillë. Sigurisht, paga minimale ka qenë paga e deklaruar. Dhe ne e dim që paga mesatare është 56.000 lekë në Shqipëri, që do të thotë se njerëzit paguhen më shumë se paga minimale. Dhe paga minimale është një kufi që njerëzit kanë paguar, bizneset kanë paguar sigurime shoqërore, taks nuk ka, deri në 30.000 lekë, pra nuk është se paguajnë tatimit të ardhurat personale, po paguajnë sigurime shoqërore. Nga kjo pikpamje do të paguajnë pak më shumë sigurime shoqërore, por mos harrojmë që ka dhe një pjesë shoqërisë, sidomos ky sektori që unë thash i prodhimit, që paguhet në paga minimale. Pra paguhen 26.000 lekë realisht dhe marrin neto diçka ke 24.500, po them. Pra këta do ketë një përfitim. Shiko, ka diçka që për shembull unë nuk jam shumë dakord me vendimet e qeverisë në këtë formë të shpejtë me një hershme, me një anë të një komenti të kryeministrit të televizion. Me një tweet. Duhet ketë një plan. Pra, jam i kënaqur që u rrit paga minimale, po duhet ketë një plan, mundësisht një plan 5 vjeçar, ku edhe ata që investojnë në këto sektor, që punësojnë njerëz në paga minimale, të dinë që paraprakisht në vitin për shembull 2022 paga minimale do shkojë 35.000 lekë. Dhe edhe investimet dhe mënyrën se si e ngrenë biznesin. Sepse faktikisht rritja e pagës minimale në gjithë botën është konstante. Ndodh ose çdo vit, dhe kjo ka ndodhur përpara në Shqipëri, është bërë çdo vit, ose çdo 2 vjet ose 3 vjet. Pra nuk duhen që këto moment të bëhen në një moment, si thuhet, të menjëhershëm. Sepse planet që bizneset bëjnë, ose planet që ata kanë bërë, po flas tash nga pikpamja e tyre që do ta kundërshtojnë, këtë fakt do të jetë sigurt, të vetë punësuarit do ta kundërshtojnë sepse ju rritet deri diku bara e kontributit për sigurimet shoqërore, kjo është e vetmja gjë që ju rritet. Dhe duhet që ata të dinë, pra mundet që në fillim të vitit, ti do thuash që në 3 vitet në vazhdim, ne kemi si plan, si qeveri, ose që kur morën mandatin e dytë, të bëjmë këto ndryshime në pagën minimale, të rritim nga 26, 30, 35. Nuk kemi kundër rritjes, se duhet shkojnë drejt saj. Mënyra se si e bëjmë duhet jetë më e strukturuar. Zoti Pashaj, nga informacioni që keni, mund të bëni një koment në lidhje me atë që pretendon kryeministri që Shqipëria ka humbur më pak vende pune për frym në të gjithë rajonin gjatë kësaj periudhe, ka fjalën të pandemisë. Unë e dëgjova kryeministrin. Përgjithsisht nga natyra unë jam një person që kur jap një shifër dua ta argumentoj. Ajo që dëgjova ke kryeministri nuk pash një argument. Pra, ai tha që ne kemi rikuperuar më shumë se sa vendet e tjera të rajonit. Unë nuk i kam ato shifra që t'i analizoj. Nuk jeni vetmi. Por, jemi ne më të zhvilluara se vendet e tjera të rajonit që kemi rikuperuar më mirë? Kjo është pikpyetja. Ne nuk jemi më mirë se vendet e tjera të rajonit. Pra, që ti të rikuperosh goditjen, do të thotë që ti performon më mirë se sa ata. Pra, performon më mirë se Serbia, performon më mirë se Malizi, më mirë se Maqedonia e Veriut, se këto janë vendet që ne mund të krahasohemi deri diku. Nuk më rezulton një gjë e tillë. Pra, nuk më rezulton që ne ekonomikisht jemi më mirë se ata që ta bëjmë rikuperimin më të shpejt se sa ata. Zoti Sulka, qëndrojmë pikërisht te kjo çështje. Është interesante sepse tendenca e bizneseve që shpalleshin inaktive ishte e lartë në 2019, gjatë 2020-s ka qenë apokaliptike si shifër. Ku i gjen kryeministri 300.000 vendeve të punës këto statistike? Kush ja jep, se jam llaftarisht kurioz. Shiko, ajo që duhet kuptojmë një herë është që unë kam kohë një herë dhe një pjesë e mirë e njerëzve që merren me këtë punë nuk i referojnë fare këto lloj shifrash. E di ku qëndron baza e kësaj një herë politikisht, para disa kohësh kryeministri bëri një veprim të cilin nuk duhet ta kishte bërë. Domethënë, politikisht në gjithë vendet e botës nuk ndodh që këshilltarja e kryeministrit të bëhet drejtoreshe e Institutit të Statistikave. Që nga një moment edhe ata të cilët janë të huaj dhe inert ndaj çdo lloj veprimi vën dyshime mbi këto lloj statistikash. Që nga ky moment shifrat kanë rënë. Së dyti, që të besosh shifrat
duhet edhe të fillosh edhe t'i koordinosh ose t'i përplasësh me disa të dhëna të tjera. Jo më larg se sa në kuadrin e 2 javëve diferencë, ne kemi disa shifra për papunësinë. Ato variojnë që nga 65.000 thënur nga Instati, deri tek 100.000 të papunë të krijuar në këtë 6 mujorin e parë, të thënura këto nga Ministria e Financave. Në fund fare ata gjetën një lloj kompromisi, si thosh, njëri lëshoi dhe tjetri e shtrëngoi këtë punë dhe vajtën tek 85.000 të papunët. Pra, po të fillojmë dhe të merremi me këto shifra, këto nuk na çojnë gjikundi. Nga ana tjetër, për të kthyer te paga minimale se dua ta atakoj vetëm në 2 momente. Së pari njëherë që ashtu si e tha dhe zoti Pashaj, ajo do të rrihet me një kuotë më të lartë të sigurimeve shoqërore dhe jo e gjitha do të ketë pjesën e vet të përfitimit. Ajo që është më kryesorja, pse e themi këtë punën e politikës, pra që janë veprime politike. Janë veprime politike sepse ti nëse do kishe ndërmend ta bëje atë nga këndvështrimi ekonomik, ti duhet ta kishe bërë dhe administruar po vet. Pra njëjta qeveri e merr vendimin politik për të arritur dhe i dil zot të paktën në 1 ose 2 vjet. Ndërkohë çka ke bërë? Ke marrë një vendim politik dhe barrën ja lë qeverisë tjetër që do të zgjidhet. Në prill kemi zgjedhjet, pra praktikisht pjesën ndërmuese të barrës së kësaj rritje e ka qeveria që vjen. Qoftë kjo socialiste, qoftë kjo demokrate, koalicioni, nuk ka rëndësi fare, domethënë, nuk po i hyj kësaj pune, por po them që një barrë e tillë nuk është më e jotja. Do të kishte qenë e ndershme, prandaj nuk është njësoj kur themi që ky është një veprim politik. Është një veprim thjesht politik dhe jo i studiuar, sepse nëse do të kishte qenë i studiuar, ai do të kishte mbajtur me vete edhe barrën për ta implementuar. Pra, është njësoj si thua që unë do ta bëj këtë rrugën që keni kërkuar juve për të lidhur filan fshat me qytetin dhe bën atë e fillon i hedh gurët e parë 2 muaj përpara. Ka burrnore që të beson ty tani që ti këtë punë nuk e bëre vetëm për ta hedhur i syve? Çështja është ajo që unë do doja. Çështja është frika e madhe është që ka dhe të tillë burra nëne. Zoti Pashaj, për ju ka syresh? Por shiko, e dini kush është hedhja e juve të syve në këtë rast? Nuk qëndron fare te fakti që ti ke ndërmend të joshësh disa njerëz me pagën minimale. Nuk e ke, nuk është kjo politikisht. Kryeministri me një veprim të tillë nuk ka bërë këtë. Ka bërë politikisht një hap dhe ju thot njerëzve, ja e shikoni, unë po e bazoj këtë në norma politike. Pra, rris mirëqenien, natyrisht duke kërkuar rritjen e votave për mua. Pra, ai gjatë gjithë këtyre 70 vjetëve është akuzuar jo vetëm nga pjesa e opozitës, por dhe nga ndërkombëtarët se i ka bler, se i ka vjedhur votat. Tani ai po thotë që shiko, unë nuk do ta bazoj këtë punë në blerje, në kanabis apo në vjedhjen e votave, por do ta bazoj duke bërë një lloj këmbimi me siç ndodh në vendet demokratike normalisht. Rris rrogën, rris mirëqenien dhe ju kërkoj votën. Kjo është ajo që po mundohet të krijoj. Nuk është se po mundohet vërtet, domethënë që të krijoj, atë e përballon çdo njeri me domethënë normalisht, domethënë po morë me politik, do të përballosh pikërisht këtë gjë. Rrit rrogën dhe natyrisht njerëzit do të kenë si thua një lloj mirënjohje për ty. Krijon një kapital politik, krijon një kapital politik. Po. Por kjo në këtë rast nuk funksionon. Kurse për sa i përket shifrave pastaj që janë punësuar apo rikuperuar, unë domethënë aktualisht mund të referoj për plasje të jashtëzakonshme midis faktit që janë referuar si pjesë të buxheteve të alokuara në formën e pagave të luftës, por në fakt ato kanë shkuar totalisht për të kontribuar pjesën e sigurimeve shoqërore. Pra siç e ka dhënë buxhetin në ato të paketat e famshme të vetat, përveç atyre paketave, pjesës së paketave që ka shkuar në pjesën ndërmuese të saj për oligarkët, pra nuk shkoi fare për pjesën e konsumatorëve me nivel të ulët të ardhurës, por edhe kjo pjesë që është pretenduar. Pra i mori nga një xhep, i futi ke xhepi tjetër i veti. Ka shkuar përsëri në buxhetin e shtetit. Qartë, i mori nga një xhep, i futi në xhepi tjetër. Zoti Pashaj, një pyetje të fundit, punëmarrësi shqiptar, e para si duhet ndihet në këto momente, e dyta çfarë duhet kërkojë sipas jush? Ai i pagës minimale, kuptohet. Punëmarrësi pagës minimale duhet ndihet mirë, sepse do t'i rritet rroga. A është vendim politik? Natyrisht është vendim politik dhe nuk ka asgjë të keqe që të vendim politik. Çështja është a është vendim elektoral?
Sigurisht që është vendim elektoral, sepse çdo vendim që merret tani, domethënë deri në prill ne do kemi zgjedhje, pra 6 muaj përpara çdo vendim që qeveria do të bëjë kryesisht do të marrë vendime populiste. Po kjo është një histori shumë e vjetër në këtë vend. Madje edhe pagat e mjekëve dhe të mësuesve që janë rritur përpara 3 vjet e gjys 4 vjet, janë rritur pikërisht përpara zgjedhjeve. Pra ne gjithmonë përpara zgjedhjeve, bëjnë rrugë përpara zgjedhjeve, rriten paga. Është një formë kudo që ndodh në vendet lindore. Nuk ndodh në vendet perëndimore. Në vendet lindore kjo është një fenomen që ndodh. Pse? Njerëzit kanë memorien e shkurtër, sigurisht dhe politikanëve kjo ju intereson, dhe pandje ne kemi pas një shprehje në zyrë që thonin po të kishim zgjedhje çdo ditë, ne çdo ditë do të na rritesh rroga. Pra, nëse do kishim zgjedhje çdo ditë, do kishte gjithmonë vendime që në parim nuk janë etike, por nga ana tjetër janë të vlefshme për ata që përfitojnë. Dhe kisha diçka teknikisht kur bëhet rritja e pagave, se me që prekëm mësuesët dhe mjekët dhe mësuesët, sepse kryeministri tha që po I shikojmë të dy kategoritë për t'i kombinuar bashkë. Teknikisht rritja e pagave nuk bëhet një herë në 4 vjet dhe me një goditje të madhe 40%. Por rritja e pagave duhet bërë në mënyrë graduale çdo vit. Bota e qytetëruar I rrit pagat çdo vit bazuar në disa komponentë, që janë inflacioni, merita e individit, rritja e tregut, parametra ekonomik. Po komponent, pra nëse ne do të kishim rritur për shembull në 5 vjet pagën nga 5%, në fund të 5 vjetëve do ishte 25%. Pra nëse do kishim rritur pagën nga 5% për 8 vjet do ishte 40%. Rritjet 40%, rritjet 50% janë rritje që godasin buxhetin e shtetit dhe arkën e përbashkët. Dhe tjetra është qeveria vërtet po performon kaq mirë në mbledhjen e të ardhurave dhe ka kaq të ardhura buxheti I shtetit sa mundet që të absorbojë dhe rritje të pagave në sektor të shëndetësisë dhe të arsimit, pra duhet kesh dhe para në buxhetin e shtetit. Ja vërtet. Ne na thonë që gjatë pandemisë buxheti I shtetit është shkurtuar, pra nuk ka mbledhur aq të ardhura. Pyetja prapë është kontradiktore, pra si ne mund të rrisim shpenzimet nga njëra anë kur të ardhurat nuk na janë rritur. Pra këto unë mendoj që kushdo që e shef teknikisht e shikon që janë vendime elektorale. A përfitojnë, përfitojnë. A njerëzit që do t'ju rritet paga minimale, po dhe mësuesit, doktorët, mjekët që do t'ju rritet paga, do kënaqen. Unë uroj që në të ardhmen, qeveritë e tjera që do vinë, vendimet t'i kenë jo kaq të befasishme, t'i kenë më të shtruara, t'i marrin këto rritje, t'i bëjnë patjetër dhe duhen bërë, sepse këto ndihmojnë jetesën e qytetarëve. Zoti Pasha, ju faleminderit. Zoti Sulka, keni një çështje të fundit apo t'ju përshëndesim me mirënjohjen më të madhe? Jo, e kam. E kam sepse, shikoni, rritja e pagave është totalisht e ndryshme nga rritja e fondeve. Çka duhet të them me këtë? Me atit mësuesit, e para një nuk po I arrisin fare rrogën sepse I ke rritur orët e punës. Pra nëse më përpara e ka pasur mësuesi fillores nga ora 8 deri në orën 11 a 12, domethënë kur e mbaronte, tani e ka me 2-3 turna të klasën dhe I ka shkuar deri në vonë. Por I dhon nuk I ke rritur rrogën, por I ke dhënë pagë të njëjtë për orë të shtuara. Duke shkelur dhe konventën e maksimumit të orëve të punës në javë. Me radhë. Po flasim për fondet mirë. Pra nuk I pas, po I ke hyrë në hak dhe nuk ka të bëj fare me rritje rrogash, po I paguan orët që ti e ke shtuar atë. Ja ke bërë nga 30 minuta, por e ke shtuar e ke bërë me nga 3 turna, atë klasën që e kishte në vetëm në një kohë. Okej. Pjesa e dytë që ka të bëjë me pagat e mjekëve. Pagat e mjekëve sigurisht që është e rëndësishme që të kuptohet, por nuk është se mjekët merrin vendimet për t'ju larguar Shqipërisë vetëm bazuar mbi të ardhurat personale, sepse po ta shikosh në thelb, mjekët në një farë mënyre e gjenin rritjen e të ardhurave të tyre duke kompensuar atë me punë shtesë, me orë shtesë në te privati. Problemi kryesor I tyre qëndron tek fakti që çfarë fondesh ka që ai të mos jetë gjithë ditën I rrezikuar. Deri para disa kohësh, nëse ju kujtohet, mjekët ishin të ekspozuar edhe ndaj virusit sepse ishin mavri edhe për sa I përket masave mbrojtëse. Po kështu edhe për sa I përket pajisjeve të caktuara të cilat ai mendon dhe I duhen për të punuar. Pra, nga ky këndvështrim nuk mjafton, është absolutisht e pamjaftueshme vetëm rritja e rrogave. Dhe kjo duhet pasur kujdes kur flasim edhe për rritjen e rrogave në mandat, siç është premtimi I Partisë Demokratike. Ai duhet të shtojë se s'bën fondet përkatëse që shoqërojnë punën e një mjeku. Në të kundërt, ai është përsëri vulnerabël. Nuk e mban tjetër premtim elektoral, domethënë. Po.
Atëre po e mbyllim me Bill Clinton, i cili përveç aferave sensuale më të mirën e kishte te ekonomia, është ekonomia o budalla, kështu që dy ekspertë si ju, unë s'mund bëj veç se t'ju falenderoj. Faleminderit, ditë. Përshëndesim.